Serbët edhe sot janë mbledhur pranë ndërtesave të komunave në Leposa Viç, Zveçan dhe Zubin Potok, për të protestuar kundër prezencës së policisë së Kosovës dhe kryetarëve shqiptar të komunave. Numri i tyre në mëngjes është më i vogël për shkak të mollit me shi, ndërsa në për disa komuna punëtorët janë shkruar në librat e evidencës për prezencën e tyre. Autoblindat e policisë së Kosovës, së cilët ditë më parë ndryshuan lokacionin dhe u vendosën para objekteve komunale, nuk kanë lëvizur dhe po qëndrojnë aty. Ushtarët e KFOR-t, ndoshta në numër shumë të vogël, vazhdojnë të qëndrojnë përreth ndërtesave të komunave. Ata dhe në Leposa Viç kanë larguar kryesisht telat gjembor, njëjtë sikurse në Zveçan. Një numër i të rinjve në formë kujdestarie ka qëndruar edhe gjatë natës në Zveçan, afër ndërtesës së komunës. Situata e përgjithshme e sigurisë në këto komuna vazhdon të jetë e qetë.